Pas gati tre vjet nga vdekja Marigona Osmanit, i akuzuari kryesor për vrasje Dardan Krivaça është deklaruar për herë të parë rreth ngjarjes. Krivaça në deklarimin e tij që zgjati rreth 4 orë, tha se Marigona nuk e ka goditur asnjëherë me mjete të forta, por vetëm me duar. Me duar po 3-4 shoploka. Ai ka thënë ti strukë ta të kujtohet që jam mamë që ka qenë. Nuk e kam si asnjë pjesë trupit. Nuk e këmë godit asë njëherë me lëndu si që është lëndu. Krivaça tha se grindja me të ndjerën filloj të premte në 20 gushti 2021 për shkak të substancave narkotike. Kim qenë dë dvorën dhe drogës edhe unë edhe ndjera. Unë jam mirë me shqit bljerit narkotikve. Te shpia i këmë posë 50 gram kokain. Më ka mungu shumica drogës, kokainës. Kje ka qenë dhe boti me të ndjerën. I akuzuari kryesor për vdekjen e Marigonës, tha se në ditën kritike ishte gati i mbidozuar e për lëndimet fizike të Marigonës, pati shpjegim duke thënë se ajo ishte rëzuar shkallëve kur po e dërgonte tek mjeku. Lëndimet kanor si pasuj e rëzimit nga shkallë prej 5-3 deri poshtë, kur kom shku me qumë spitalë. Gjatë deklarimit të Krivaças, i papërmbajtur ishte babai i viktimës Muhabi Osmani, i cili u largua nga salla duke shar e fyer të akuzuarin dhe avokatin e tij. Në pamor por ato porë që kanë dorë vitra. Rreth pranisë së të akuzuarit të dytë Arber Sejdiut, Krivaça tha se kishte ardhur për t'i paguar një borxh dhe mohoi se Sejdiu ishte i përfshirë në këtë ngjarje. Nuk ka të bëjë Arbi asni pik, asni presje me këto që hapërë. Hiq. Sulmet verbale nga familja e viktimës nuk munguan as kur Krivaça u largua nga sala. I akuzuari dytë në këtë rast, Arber Sejdio, gjatë deklarimit të ti, i qëndroj prapa deklaratës dhënë në gjykimin e parë. Për vrasjen e 18 vjeçares, Marigona Osmani, gjykata themelore në Ferizaj i dënoi Krivaçën e Sejdiun me burgim të përjetshëm, respektivisht 15 vite burgim, e më pas apeli e ktheu rastin në rigjykim.